fillimisht duhet të duhet të konsideroj se kreta që çka kemi është e Allahut. Realisht ne nuk nuk kemi posëduesit real edhe të asaj që mendojmë se e kemi. Dhe më thonë, këtë laps, do shta mund juridikisht konsiderot i ime, por nuk jam unë i pronari i vërteti këti lapsi. E, ose i asaj, ose i asaj. Për qëfar arsye? Për arsye se vështë të paramendojmë një gjahë nëse mund në këtë qasë të më vje vdekja, prone kujna mbetet kjo pasuri? Mbetet prone trashkimtarve, dhe më thëmë nuk është e imja, nuk e marrë me vete. Prone, reale e imja është veqa jetë cilën unë e marrë me vete. A realisht për asaj materialis kësaj dunjaj, kur gjë nuk marrë me vete. Marrëm vlerat, virtytet, veprat, ekstumeral. e kështu me ratë. Edhe njeri u e ka parasysh një gjatë tjilë, është e se nuk ka tjetër, tjetër rrugë përveç se, se me qenë modest. Kjo është e para. E dyta, pse mund të bëhet njëri krye lart për shkak të dijes që ka për shkak të pasurisë për shkak të pozitas për shkak të pushtetit për shkak të shkatësive aftësive apo jo mm -hmm. tash para sot i ke nesër mund të mos i kesh do sot i ke ato aftësi nesër mund të mos i kesh nesër nuk e ke shëndetin zoti na një njëri shumë i fuqishëm një sportist shumë i shkaft atlet çka shka, çka dush thuj një paraliz e kap. A ka me qka krenohet prej asaj, me qka është krenu dhere dje, i o jo, sigurisht. Një i pasun bankroton më natës, a është e mundur një gjatë ilë, a është e mundur, me qka do të mburet nesër. A i sot ka qenë shumë kryoj lartë, nesër me qka do të mburet. Një i kështu një ashtu, Do të thonë se cili njeri është kandidat potencial për më ra në kësiloj pozicione. E tash nëse sot je edhe e mbanë vetën lartë, nesër mund të mos jeshe edhe skip e mbanë vetën lartë, a nuk është ligësi që nesër pastaj t'i vardisë është dikujt për t'i dhonë 5 euro ose 10 euro, ose për t'a kry një punë ose kështu më radhë, ndërsa djenë nuk e ke një oftë edhe nuk e ke ditë edhe s'ke dashtë me një për to ose kështu më radhë. Mendoj se e, këto, kur i mendon njëriju, e shohim se njëri të pavarur nuk ka. Fundja të gjithë jemi të varur nga prej asaj që na jep edhe donë me na dhonë Allahu fuqiplot, kështu që nuk javlen që të bëhemi arogat.